Rrugët hyrse dhe liset u nazës së madhe të komuna e Parisit tashmë janë të hapura dhe pritet të sjellin lehtësim të trafikut në këtë zonë. Teksa inspektoi punimet e përfunduara ministri i infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri, tasë brenda vitit nispuna në aksin shkolla teknologjike Sheshi Shqiponia. Përfundimisht u plotësua edhe ky segment, që do të sjellë një lehtësim të madh të trafikut në zonën e liçenit, sepse aty ishte krijuar shumë problem tek diga me tendencën për të futur në UNAZ. Brenda këtij viti ne do të fillojmë segmentet e tjera deri tek Sheshi Shqiponia që do të bëjnë mundur që lidhjen direkte të UNAZ-s me autostradën Tiranë-Durrës dhe fokusi i 4 viteve të ardhshme do të jetë përfundimi i rrugëve të nisur dhe plotësimi i gjithë rrjeteve kryesore, nyjeve kryesore kombëtare dhe jo hapjen e rrugëve do kudo që nuk sjellin asnjë rezultat. Në segmentet që lidhin komunitetin e Kodrës së Diellit dhe komunës së Parisit me UNAZ-ën e madhe të Tiranës, ka përfunduar ndërtimi kolektorit të shkarkimit të ujrave të bardha dhe të zeza, çka pritet të sjellë edhe shmangjen e përmbytjeve. Ndërkohë është bërë plotësimi i të gjithë elementëve të sinjalistikës dhe elementëve mbrojtës për sigurinë e këmbësorëve. Projekti ka ardhur në ndihmë komunitetit pasi është ndërtuar edhe rruga që lidh banorët me të vetme shkollë të kësaj zone, e cila deri më tani përmbytej prej ujrave.